Kreu i Partisë Demokratike e Movodhi, Jozefina Topalli, del me mesazhin e fortë zbardhet ftesa për Ramon Bashën dhe Metën. Drejtuesja e lëvizjes për ndryshim Jozefina Topalli ka zgjedhur Lezhën që do të çel zyrtarisht fushatën elektorale për zgjedhjet e 25 prillit. Gjatë prezantimit të kandidatëve të kësaj force politike, Topalli ka ftuar publikisht për një debat publik drejtuesit e partive kryesore në vend, Edi Rama, Lulzim Bashën dhe Ilir Metën. Kjo është një lëvizje kundra tre kryetarve që kanë monopolizuar jetën politike shqiptare, që të tre janë figura shumë të korruptuara, dhe unë edhe sot përmes këtij takimi ju kërkoj atyre një debat publik, ka thënë Topalli. Ajo ka akuzuar opozitën për vjedhje të sloganit, duke deklaruar se është absurditet të presësh ndryshim nga Lulzim Basha, Ilir Meta dhe Monika Krymadhi, të cilët janë të provuar në qeverisje.